Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm. Vajza adoleshente kishte nevoj për një dollap të ri, ajo që bëri nëna e saj ishte një ide të shmendur brillante dhe që një i ritur do ta ndërronte. Laura Medikus është një designer në Little Leton, Colorado. Ndërsa ajo zakonisht punon në shtëpi për të tjerët, ajo kohën e fundit vendosi të jap 11 vjeçares së saj, Silvia, një dollap të rritë nevojshëm për dhomën e saj të re. Një dollap është i rëndësishëm për të gjithë, por sidomos për vajzat para adoleshencës. Për fat të keq, Silvia nuk ishte pasur një të tillë në dhomën e saj. Nuk është pa zakon që në dhomat e shtëpive në Colorado të mungojnë dollapet e ndërtuara. Kjo është arsyeja pse Medikus si i ofroi këtë ide të fshehur në dollapin e saj në blogun e saj The Colorado Nest, por ajo donte të, të bënte diçka edhe më të mirë për vajzën e saj. Silvia dhe unë kemi qenë gjithmonë të gazëlluara për vende të vogla të fshehura. Arsyeja e parë ishin librat, Medicus planifikoi një hyrje të fshehur në dollap e frymëzuar nga The Chronicles of Narnia. Vetëm për shkak se Narnia nuk ekziston brenda botës sonë, nuk do të thotë se që një garderobë e vërtet nuk mund të të çojë në një vend argëtues dhe emocionues. Ideja e Medicus ishte tjep të jepte Silvias dollapin e dhomës e gjumit. E vetmja gjë që ndante dy dhomat ishte një mur i vetëm që do të ishte mjaft e lehtë për të shpuar një vrim me madhësinë e Silvias. Megjithatë, duke lënë një vrim në mur për të parë të gjithë, nuk do të ishte diçka tërheqëse për syrin, kështu që ajo e mbuloi me një garderob e cila kishte gjithashtu një vrim të madh. Faleminderit Levis për idet origjinale, tha Medikus, me dhësia e madhe e dollapit e ktheu atë në një dhomë të plot, Duke ditur se vajza e saj kishte nevojë për një dollap me hapësirë të madhe, Medikus e ktheu dollapin në një sallë të ëmbël plot me karrike, një tavolinë, një llampë, një raft librash dhe sigurisht një vend për të rrokullisur rrobat e saj. Silvia absolutisht e do hapësirën e saj të re duke kaluar çdo ditë atje. Vishem aty rri me shokët, lexoj libra dhe shikoj televizion në iPadin tim, tha Silvia për Today. Më pëlqen të jem e fshehur nga gjithçka. Miqtë e saj duket se janë tifoz të sallës së saj të re ndonse kjo mund të duket si një projekt i shtrenjtë në të vërtetë nuk ishte për medikus e gjitha shkoi rreth 500 euro dhe 3 fundjava të punës ishte shumë lehtë se sa mendova se do të ishte tha medikus medikus është i lumtur që ka bërë diçka që e bën vajzën e saj mos harroni të për. bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube jetojë shëndetshëm